Kryetari Kuvendit Ilir Meta nga Kashari ku inauguroi stacionin Hekurudhoru shpreh se një stacion i tillë për kryeqytetin është detyrë për kryetarin e ardhshëm të Bashkisë së Tiranës Erjon Veliajin. Sipas tij, mungesa e një stacioni të tillë është pengesë për aksesin që duhet të kenë qytetarët e Tiranës në këtë lloj shërbimi. Meta tha ndër të tjera se zhvillimi i sistemit Hekurudhor, modernizimi i tij është prioritet. Është i detyrë për kryetarin e ardhshëm Bashkisë Tiranë zotin Veliaj dhe për ministrin e transporteve që të gjejnë zgjidhjen sepse nuk ka qytet në botë dhe kjo qytet në botë që ka stacionin Hekurudhor shumë larg prej tij sepse është një pengesë për aksesin që duhet të kenë qytetarët e zhvillimit sistemit Hekurudhor, modernizimi i tij është prioritet, patë nuk mund të ketë një zhvillim shumë të shpejtë të gjithë ekonomisë sonë. Hekurudhat janë në drejtimin e tur, por duhet të ecim më shpejt. Ndërsa ministri i Transportit dhe Infrastrukturës Edmond Haxhinasto theksoi se projektet të tilla do të vijojnë edhe në të ardhmen, duke u ndalur në faktin se ky transport ul kostot. Ky projekt do të vazhdojë më tej, një konstruksion i cili nuk ka kushtuar shumë, rreth 5 milion lekë treja ka gjithë ky investim. Kemi një cilësi shërbimi dhe me kostot tepër të ulët, një udhtim është 70 lekë të reja.